Pabesueshme, pabesueshme. Emisioni juaj i preferuar sapo u rikthye nga reklamat. Miq të dashur, sigurisht pyetja vazhdon të mbetet e njëjtë. Çfarë do t'i kërkoni baba gjyshit në 069-992-646, por tani është momenti të flasim për gjëra më serioze. Dhe ku ka më serioze se kreditorët? Çfarë nuk kupton me kreditorët? Flavio nuk e di, por le ta marrim vesh nga ai ustaj Laert Vasili. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Si jeni zotëri? Ftesën. Faleminderit që e refuzove ftesën disa ditë rresht, por erdhi më në fund. Është këtu me ne, është bër VIP tani, nuk i flet me njeriu. Laert, si ke punët? Ta filloj me urimin për babagjyshin. Po, mirë do ishte. Apo me dëshirën. Me dëshirën. Se çfarë do i kërkojë babagjyshit? Po, sa lekë lidhur? Jo, nuk do. Çfarë lloj vajze? Morena Taraku, nuk e njoh. Më fal, do të them kur mos dihen. Por do të uroja që të sillte harmoni dhe dashuri në shpirtrat e njerëzve në këto ditë të vështira që po kalojmë dhe pak disi të çorientuara. Do ishte mirë që të kishim një ekuilibër mendor dhe shpirtëror për të vepruar vërtet me atë që kemi nevojë dhe atë që dëshirojmë, dhe jo shpesher duke u ndikuar apo duke u nxitur nga rrethana apo kushte të cilat nuk janë të arsyetuara mirë. Kurse sa për kreditorët, ti e kupton që e ke fajin vet, domethënë për çdo gjë. Sigurisht. Që i futesh detit në këmbë temave serioze vet, edhe kur është një gjë lajt, si për shembull një kërkesë ndaj babagjyshit, ti gjithmonë kalon nga komedia në tragjedi. Sa të bëjam personazh tragjik. Prandaj edhe tragjikoria. Të qeras pak me Morena Tarakun. Kush është kjo? Po është Morena apo kush është? Po mi let vit shoh. Po let vi pra ta shohim të shikoj kreditorët kur dhe ku. Kreditorët luhet tek Art Turbina, tek teatri i ri përball Petroninit. Një ditë tër temelze. Okej. Okay. Është teatri i ri përball Petroninit ku publiku e ka përqafuar tashmë dhe tre shfaqjet e fundit janë të premten, të shtu punën dhe të dielën në orën 6 pasdite. Tre shfaqjet e fundit. Këto janë tre shfaqjet e fundit, po është javë e fundit e shfaqjeve dhe pastaj produksioni do të vijojë shfaqjet e tij në për rrethe. Do bësh një tur. Jemi duke folur me teatrot e rrethëve për të parë hapësirat e lira se kur mund të shkojmë dhe të shfaqim kreditorët aty. Është një shfaqje me regji nga Luli Hoxha ku interpretojnë Helidon Fino. Luli Hoxha si aktore për sëri dhe unë, asistent regjizor është Josif Sina. Vepra kreditorët e Strindbergut është një nga cilësuar nga shumë kritikë si një nga veprat më serioze të këti autori, cili shpesher paralelizohet me poetët tragjik të antikitetit për nga thellësia dhe densia e të shprehurit dhe nga vështrimi gjithë përfshirës që ka mbi personazhet e veta. Një tjetër studimi njerëzit. Për ta nënvizuar, po, për ta nënvizuar, këtë gjë është se të tre personazhet paraqiten me të drejtën e tyre dhe asnjë nuk është fajtor përball askujt. Paçka se të tre personazhet akuzojnë njëri tjetrin për atë që në thonjë se quhet kredi e pashlyer, po kush është kredi e pashlyer? Këtu flitet për një kredi shpirtërore, për marrëdhënien emocionale dhe pastaj për të kaluar në atë pragmatiste që quhet vështirësia e bashkharmonisë në çift. Kemi bashkëshortin dhe ish bashkëshortin i cili vjen për t'u hakmar. Bashkëshortja kush është? Bashkëshortja është Luli Hoxha, okay. Bashkëshorti është Elidon Fino, unë jam ish bashkëshorti dhe Tringa Shala është balerina e cila personifikon, gjitha. Po, personifikon në bashkëshorten, po në një vepër arti, në një skulptur. Pra është se si projekton bashkëshorti, bashkëshorten, imazhin e bashkëshortes së tij, faleminderit, në një vepër arti. Dhe këtu vjen ish bashkëshorti për ta azgjësuar, le të themi, këtë projekcion dhe këtë iluzion të tij dhe për t'ia bërë, për t'ia zhbërë. Më saktë, qëllimi i tij është të shkatërroj këtë marrëdhënie në çift dhe por siç e kuptojmë gjatë pjesës, pastaj kjo marrëdhënie është e shkatëruar tashmë nga shumë probleme, nga shumë faktor. Pak a shumë si çdo dasmë shqiptare. Këto kohë.
Më pëlqen të të fus në për tema që nuk të takoj, nuk e di pse. Jo sepse në Shqipëri fatmirësisht ende familja është një qelizë shumë e fortë, është një bërtham shumë e fortë e shoqërisë, e cila me të mirë apo me pahirin kanë ende disa ekuilibre. Ta theksojmë dhe ta cimentifikojmë, ta cimentojmë këtë mesazh që po kalon, sepse na ka ardhur një mesazh në 069-9292-646, janë ato kërkesat për Baba Gjyshin që po të thoja. Përshëndetje Flavio, unë do t'i kërkoja Baba Gjyshit, për një moment harroja gjithçka dhe të kaloja një natë romantike me bashkëshortin tim. Na urdhro. Nën tingujt e Perfect nga Ed Sheeran, Respect, e Klodi shumë respekt dhe më pëlqen. Mbi gjitha që është bashkëshorti në lojë, kam përshtypjen duhet jenë ato rëmujat e fëmijëve të vegjël, angazhimeve ditore që i zakonisht i ndikojnë çifteve. Ndërkohë, kreditet dhe financat gjithashtu ndikojnë këto çiftet. Sigurisht, si mos kur e ke fajtë xhiron aty ke dera. Dhe kjo dhe pikërisht kështu vjen ish bashkëshorti si një fajtë xhime që e the apo kreditor i cili na vjen të marri, po, i cili vjen të marri pas gjithë atë që ka investuar në mënyrë shpirtërore. E kuptoj. Për të cilën nuk e mori kur pas. Shpesh August Strindberg është akuzuar, le të themi, nga kritika bashkohore si misoginist ose urryes femrash. Qartë, apo femër urryes. E pas kanë akuzuar për muçnanizëm. Por a nuk e di këtë? Por muçin që ose na dëgjon. Urojmë shumë respekt për ti. Le të shpresojmë që jo. Okay. Është por nga këndvështrimi i regjisores Luli Hoxha, duke qenë se është vetë në gjinin femërore, vjen vepra vjen e parë ndryshe këtu, pak a shumë i bëhet një himn femrës e cila do të marrë vetë jetën në dorë dhe të vendosë vetë për fatin e saj dhe jo e ndikuar nga marrëdhëniet, kushtet historike apo shoqërore të cilat e ndikojnë në atë periudhë dhe është e detyruar të marrë një vendim apo të mos marrë një vendim tjetër. Është jashtëzakonisht, le të themi, përparimtare në idenë e saj vepra dhe sidomos në figurën e femrës, sa është shumë më tepër bashkohore se sa vepra tjera të cilat mund pra, të shkruajmë. Kemi një bashkëshorti që është në pozitat barabarta me dy partnerët e idesë. Shiko, mund të them pak a shumë që apo në atë periudhë, dhe Ibsen dhe Strindberg akuzonin njëri tjetrin se a mori subjektin për norën nga kreditorët Ibseni apo mori subjektin nga nora për kreditorët Strindbergu. Janë dy kolos të dramaturgjisë skandinave dhe asaj botërore, të cilët normalisht duke qenë aq lart dhe Messi me Ronaldon për ta shpjeguar për ata çunat adoleshentë që po na ndjekin. Po. Edhe duke sigurisht duke qenë në majat e Olimpit të dramaturgjisë botërore ka gjithmonë vetmi. Dhe kur ka vetmi përmend Everestin, po përmend Olimpin. Po mirë, ja, Himalaje. Ja, shef që i futesh vetë ciklereve. Nuk është faim në qoftë se mos e vazhdo. Në qoftë se shkolla ime ka ato referenca. Okay. Publiku që ka ardhur këto ditë ka kemi patur ne jemi surprizuar për mirë me publikun, sepse donjëherë është ndodha ajo zgjidhja e shpejtë që publiku kërkon një komedi me gjithë problemet që ka, me gjithë hallet, me gjithë shpeshherë donjë ka edhe një depresion për para festave që psikologjia e pranon këtë dhe shpeshherë kërkon një që lidhet sidomos me lekët, edhe për më tepër ti vë një shfaqje për lekët që quhet kreditorët. Po, përmend litarin, domethënë në këtë shtëpi të varurisht madhe që jetojmë. Sepse sa më tepër ndërgjegjsohemi si vet publiku i cili vjen shef shfaqjen, aq më të qetë jemi për të përballur pastaj me vështirësitë dhe me problematikën e përditshmërisë. Publiku i cili kur mbaron shfaqja, pikë së pari është një publik i cili nuk ne na ka bërë shumë përshtypje që nuk dëgjohet, nuk pipëtim publiku, domethënë pothuajse na duket shpeshherë sikur mos luajmë në një sallë bosh. Është prov gjeneral. Po, dhe pastaj nga duartrokitjet në fund dhe nga mos largimi i spektatorit nga salla dhe shpeshherë një insistim te kabinat e aktorëve për të folur me ne dhe për të na shprehur ato që përjetuan gjatë shfaqjes, na vërtet na ka surprizuar për mirë sepse nuk mendonim asnjëherë që
duke par një thriller erotik, siç është cilësuar nga vetë regjisoria Luli Hoxha, do të kishim këtë lloj reagimi në sallë. Dhe vërtet na ka surprizuar për mirë kjo gjë. Kjo tregon që publiku nuk është vetëm një publik i cili do të diçka light apo të shpeshherë ndodh dhe ekstremi tjetër të gajaset për shembull me hallin e teatrit apo me vuajtjen e përditshmërisë, por ka një publik në Tiranë dhe në Shqipëri i cili ka një nivel mbi mesatarën dhe do të vi dhe të dëgjoj dhe të shoh vepra dhe të thellohet, faleminderit, dhe të thellohet mbi kryevepra të tilla të dramaturgjisë botërore, dhe publiku shqiptar ka shumë nevojë për këtë lloj zhanri. Nuk, domethënë, nuk na mjafton vetëm të qeshim dhe të kalojmë bukur me 2-3 barcaleta apo thjesht të qajm lirshëm, se edhe apo, është bërë po edhe terapia e diçarit, po e pranon psikologjia sigurisht. Kështu që në këto 3 ditë të fundit të premte të shtunit e diel në orën 6 ju presim tek Art Turbina. Biletat në teatrin, nuk e di, te i vjetër ishin në turpësisht të lira të Iriu, nuk pse të jenë ekonomikisht. Përfundimisht po merret një vendim, nuk ka për të qenë më bileta 1500 lek, sepse a ishte edhe fyese për ne, po do të jetë nga 3000 dhe 500 lek, po 300 dhe 500 lek të reja, okay. Falenderoj për këtë saktësim, 300 dhe 500 lek të reja. Në këtë produksion privat që kemi, sigurisht nuk do të mundeshim pa ndihmën sado modeste të Ministrisë Kulturës dhe të Bashkisë Tiranë, por sidomos një falenderim shumë të madh janë për gocat e Tes Albania që vinë dhe bëjnë grimin ton dhe mua, do më thënë, po më kalojnë të ka thënë... i plaku me thinja, aq sa mamaja ime u trëm kur më pa një ditë po në televizion. Po më shfrytëzon turpsisht për reklam, pa turpsisht. Po, jo, mua merdi turp, ty jo. Ndërkohë, më vjen mirë që i rikthyer në profilin tënd, ke dalë më zotat, thonë, në zonën e pazarit të ri, sepse ishim mësuar kohët e fundit të shihnim shumë shpesh, por të angazhuar me çështje që nuk kishin të bënin me drejt për drejt me promovimin e një shfaqe, por me... Mirë, unë kam një bindje të cilën e kam... Ne thamë do në dilje kandidat për deputet, ti na dole e kam aktor, shiko, së ishtë. Të çdo njeri debuton në jetën e vetë, në përditshmërinë e vetë, në një fushë të caktuar, sa duhet vogël apo e madhe qoftë hapësira e rrethit që ai krijon për të ndikuar, apo për të ndikuar nga të tjerët. Dhe ndërgjegjësimi i shoqërisë, sidomos nga njerëz të cilët është me shaka ajo që themi ne në thonjza VIP-at, që unë qesh shpeshherë sepse jemi një shoqëri shumë e vogël për të pasur. Kadareja është VIP për shembull. A Kadareja po? Fatosnanu. Kadareja po. Tosnanu. Kadareja po. Kam përshtypjen se më shumë VIP se Tos Nano është gota me atë pijen alkolike në dorë që mban të Tos të dikur. Dhe sa më ne e kemi një farë detyrimi moral dhe shoqëror për të shprehur dhe për të saktësuar dhe për të ndërgjegjësuar opinionin publik mbi fenomene dhe mbi ngjarje që ndodhin. Të ndenjurit indiferent dhe apatik, okay, është shumë të e për e rezikshme, sigurisht, se sa të shprehesh bindjet e tua me të cilat dikush mund të jetë dakord, dikush mund të mos jetë, sepse jetojmë në një shoqëri të lirë dhe si shtot në Volteri, në parim të paktën, si shtot Volteri, unë nuk jam dakord me ty, po do jepja edhe jetën time për të dëgjuar bindjen tënde deri në fund, për ta shprehur. Për ta shprehur, pa shkak se unë nuk jam në të njëjtin mendim me ty. Okay. Dhe ne kemi nevojë më tepër se kur për të dëgjuar njëri tjetrin dhe për dialog. Është pikërisht kjo që ndodh edhe te kreditorët e Strindbergut, sepse do të thotë dialog studentëve qeverisë do të nga bisedat që nuk janë zhvilluar kur. Po, nga fjalët e pathëna. Ish nga pikërisht, faleminderit. Nga të thënat e pathëna, nga të thënat e pathëna, jo më pëlqen shumë që më ndihmon shpeshherë me fraza në gjuhën shqipe, sepse ti e di debulesën që kam unë për shqipen. Nga të thënat e pathëna, pra, nga të thënat e pathëna zbulohen të fshehta, të cilat po të ishin thënë atko, ndoshta marrëdhënia nuk do ishte shkatruar. Pikërisht për këtë
Ne kemi zgjedhur, e mbarova Flavio, më fal, nuk të ndërpresme. Ne kemi zgjedhur bashkë me Lulin kur ju futëm për të bërë përkthimin, është bërë një përkthim i ri i pjesës, një Shqipëri i ri. Dhe zgjodhëm jo rastësisht titullin kreditorët, okay, dhe jo huadhënësit apo huamarrësit, sepse në Shqip ndahet veprimi, kur merr hua dhe kur jep hua. Kurse kreditorët është një këndvështrim gjithëpërfshirës dhe universal. Dhe vet nga suedishtja është lënë pikërisht ky shumës që përdoret në këtë fjalë, i cili përfshin të dyja palët, dhe ata që marrin dhe ata që japin. Dhe duke ecur shfaqja në fund, pastaj kemi jo dakord me këtë cilaert. Duke ecur shfaqja drejt fundit, ne publiku e kupton shumë mirë se për çfarë kredie bëhet fjalë, dhe personazhet të tre bashk takohen vetëm një minutë në finale, ku aty ndodh pastaj edhe shpërthimi. Le të themi spoiler alert për ata që e kanë parë. Po, nuk do të thuhet kur nuk lidh zbuluar. Megjithatë, ky është një emision që më ngjan mua, është emisioni i dyrë. Të dyja marrëdhëniet prishen, rikthehet me ish bashkëshortin, e themi. Jo, fundi është fatal. Fundi është fatal, sa më pëlqejnë fundet fatale, sa prandaj kemi the thriller erotik. Pra bën seks dhe dikush vdes gjatë aktit? Jo, nuk ka nevojë të është veprimi, po, akti, marrëdhënia seksuale është diçka e tejkaluar kur flitet për kredit shpirtërore. E kuptoj. Nuk ka të bëjë me këtë gjë, është shumë më thellë, është ajo që nënvizove ti pak më parë, publiku që ka nevojë të thellohet dhe njerëzit që kanë nevojë të thellohen në këtë shkëmbim. Duhet më ndodhësh, ja, pasherë unë do bëj edhe bufonin, se na ka hije, jo për gjë. Thjesht ora 9:23 minuta jemi me Lart Vasilin live, miq të dashur. Vazhdon ti të njëjta pyetja se çfarë do t'i kërkoni babagjyshit në 069-292-646. Lart, u pajtove me një pjesë të aktorëve të teatrit kombëtar. Nuk jam zënë. Nuk po them emra. Se me Benderhemi në zure, për shkak ja e thash emrin. Jo, mund të kemi isha këtu Ben. Isha këtu. Jo, mund të kemi pikpamje të ndryshme, por kjo ka të bëjë me qëndrimet tona mbi çështje të caktuara. Okay. Personalisht jo, nuk kam asgjë me askënd. Ëh. Domethënë as nuk jam njeriu që do dikush bën një deklaratë të nesërmen të dalë të them se e bëre këtë deklaratë, secili ka. Unë do e bëj atë, shkoj te shtëpisë. Po, por jo ti. E kuptoj. Unë jo. Jo, të pak në këtë edukat kam nga familja ime. Duke pasur dhe dy prindër ushtarak, kam një rreptësi për sa i përket metodike. Okej, metodikës. Më pëlqen. Kështu që jo, do personalisht nuk kam asgjë me askënd, janë të gjithë kolegët e mi dhe kemi bashkëpunuar dhe do të bashkëpunojmë dhe në të ardhmen në projektet artistike. Se cili është i lirë të shprehi bindjet dhe idet e veta, mbi fenomenet e ndryshme. Kjo nuk do të thotë që përderisa nuk le të bijem dakord të mos bijem dakord. Por jam kurioz nga një kontekst showbizi. Ti çfarë ke në bark, zakonisht e ke edhe në tavolinë, që do thotë nxjerr atë. Prandaj kam barkun. Po, sigurisht, ndërsa unë e kundërta. Në marrëdhëniet tua personale me gjininë e kundërt, kjo lloj qasje të ka penguar, të ka marrë në qafë në herë, duke i thënë për shembull, "Po pse jatë pyetin në zemër, jam shëndoshur?" dhe ti ke thënë, "Po." Për shembull, për ta bërë, nuk e kuptova më tekst banal njëherë këtë. Ky vjen. E di, çunat e din, po me gjininë e kundërt, po, pra, që ky karakteri yt, po, të ka penguar, të marrë në qafë. Po, të qenit po. Për këtë ishte e thjeshtë pyetje, që në gjimnaz. Që në gjimnaz. Po. Deri që kur mbaj vetën në adoleshencën e hershme, 15 vjeç, aty po. Çfarë i the asaj në gjimnaz për shembull? Sa e shoh që e mbaj mend si episod. I mbaj mend një batut për mënyrën e krehjes së flokëve që sigurisht shoqja e klasës nuk më foli për një javë. Po rasti i fundit kur mirë, aq zgjaste atëherë. Aq ishte, aq badi ishte shumë. S'kishte Instagram atëherë. Ishte shumë. Jo, nuk kishim rrjete sociale atëherë. Rasti i fundit kur ishte? Rasti i fundit nuk besoj se ka ardhe ende rasti, do më thënë është në vazhdim. Jam ende në rrugën time për të përsosur. Do të ketë dhe raste tjera të fundit. Po mirë, flas si fundit në rend kronologjik. E tani përpiqem të jem pak më i rrumbullakosur në mënyrën e të shprehurit dhe jo kaq. Pyetje serioze për ta mbyllur, çfarë mësove ti nga kreditorët? Ti vetë si individ jashtë aktorit. Që duhet të jesh jashtëzakonisht i kujdesshëm,
në mënyrën se si jep tek tjetri dhe çfarë pret të marrë. Kur i ke dhënë tjetrit të marrësh ti nga ai dhe mënyra më e mirë është të japësh pa pritur të marrësh diçka. Miq të dashur, kreditorët të Artur Bina ose Teatri Kombëtar praktikisht, por që është Petronini, shfaqja kreditorët me Lajert Vasilin, me Elidon Finon dhe Luli Hoxhën dhe Tringa Shalën, që po ja them emrin se më duk simpatik si emër. Apo jo? Po, është një vajzë shumë e mirë, balerin, e kemi Pejane. Dakord jam, Tringa, të presim në studio. Au binde, që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit. Këtu te zona juaj po. Po sigurisht. Dakord, nuk do të ftoj më kurrë Lajert Vasilin, miq të dashur. Faleminderit që nuk do jesh më me ne. Mos harroni te Artur Bina kreditorët, miq të dashur, do shkëputemi shumë pak sa ta largojmë me përshtypjet më të mira zotin Vasili dhe pastaj me një të ftuar tjetër.